A nuk më kthe ti se do të ishe pranë meje? Edhe kur dita të ishte zymtë, nata e gjatë, A nuk më the se dashuria jonë ishte më e fortë se çdo pengesë, se asgjë nuk do të na ndante? Unë të besova me gjithë zemër, besova çdo premtim, çdo buzëqeshje dhe çdo buzëqafim që më fale. Mendova se kisha gjetur njeriun me të cilin do të ecja dorë për dore deri në fund të jetës. Ditët kalonin dhe unë ndërtoja ëndrra për ne. Mendoja për shtëpin tonë, për të qeshurat, për planet që bënim deri natën vonë. Çdo fjale jotja më jepte siguri, çdo shikim më mbushte zemrën me shpresë. Ti ishe arsyeja pse buzëqeshja pa frikë dhe besoja se lumturia ishte më në fund pjesë e jetës sime. Por një ditë gjithçka ndryshoi, fjalët u bën të pakta, buzëqeshjet u shuan dhe sytë e tu nuk më shikonin më si dikur, nuk e kuptova kur filluam të largoheshim nga njëri tjetri. Mundohem ende ta gjej atë çast, por nuk e gjej, mbeta vetëm me pyetje që askush nuk të mi përgjigjet. A nuk më the ti se nuk do të më lije kurrë vetëm? Atëherë pse u largove pa kthyer kokën pas? Pse i le premtimet të mbeteshin vetëm kujtime? Se zemra ime duhet të mbaj peshën e një dashurie që ti e harrove kaq lehtë. Çdo vend ku kemi kaluar bashkë më flet për ty, çdo pengese në sy më rikthen tek ato ditë kur gjithçka dukej e përjetshme. Mundohem të vazhdoj përpara, por kujtimet ecin gjithmonë një hap pas meje. Ato më kujtojnë se dikur isha njeriu më i lumtur vetëm sepse ti ishe pranë meje. Ka net kur shikoj qiellin dhe pyes veten nëse edhe ti më kujton, nëse të mungojnë bisedat tona, të qeshurat, ëndrrat që ndanim. Ndoshta edhe ti ke momente kur zemra të kujton emrin tim, por krenaria nuk të lë të kthehesh, ose ndoshta unë jam thjesht një kujtim i largët në jetën tënde. Megjithatë unë nuk të urrej, dashuria e vërtet nuk kthehet në urrejtje. Ajo mbetet një plagë që them sa herë prek kujtimet. Do të doja vetëm të dija pse, se premtove aq shumë kur nuk ishe ndërmend t'i mbaje, se më mësove të ëndërroja kur do të më lije vetëm në mes të rrugës. Koha vazhdon të ecë dhe ndoshta një ditë plagët do të shërohen. Ndoshta do të mësoj të buzëqesh përsëri pa e kërkuar hijen tënde në çdo cep të jetës sime, por një pjesë e zemrës sime do ta mbaj gjithmonë kujtimin e asaj dashurie që dikur më bëri të besoja se mrekullitë ekzistonin. Dhe sa herë që dikush më pyet pse jam bërë kaq i heshtur, unë buzëqesh lehtë dhe nuk them asgjë, sepse vetëm zemra ime e di përgjigjen, ajo ende pëshpërit të njëjtën pyetje, pa gjetur një përgjigje. A nuk më the ti se do të më doje për gjithmonë? A nuk më the ti se nuk do të largoheshe kurrë? Atëherë pse sot më ke lënë vetëm, me kujtimet dhe me një zemër që ende rreh për ty?